Vendosja 33% të taksës doganore për produktet e Maqedonisë sipas kryeministrit Mickoski ka qenë gabim dhe së shpejti do të përmirësohet. Ai tha se derisa gjithçka nuk është gati, nuk mund të shpalos për çfarë negociohet me Washingtonin, ndërsa se procesi mund të prolongohet, tregon edhe e dhëna se deri në këtë moment mbi 50 vende në botë kërkojnë negociata të drejtpërdrejta për të ulur taksa doganore nga ana e SBA-ve. Mickoski thot se pasojat e drejtpërdrejta nga këto takime doganore nuk do të jenë të mëdha. A što se odnesува до кој дел од економијата ќе биде погоден, можам да ви кажам дека секундарните ефекти можеби ќе бидат поголеми, односно доколку речеме земјите од Европската унија не успеат да го надминат сето ова со Соединените американски држави. Тогаш ефектите би биле многу поголеми отколку сега примарните ефекти кои што ние ги имаме директно на билатерално ниво со Соединените американски држави. Për ilustrim, eksporti i Maqedonisë në SBA është rreth 1.5%, ndërsa në BE rreth 70% nga eksporti i përgjithshëm i vendit, ndërsa kompaninë ndërkombëtare që janë në zonat zhvillimore industriale teknologjike janë ngërç serioz për shkak të taksave doganore amerikane. Tani për tani vetëm një kompani Aptiv paralajmëroi largim nga vendi, ndërsa kompanitë tjera presin të shohin çfarë do të ndodh para së gjithash në relacionin BE-SBA. Со најголем дел комуницирам секојдневно и сите се во една, како да кажам, една ситуација на исчекување. Какви ќе бидат. Очекуваат дека ќе има последици, меѓутоа секоја мултинационална компанија работи што помали последици да има во состојба на неговото работење, низиното работење. Така да ќе мора почекаме да ги видиме барем прва половина од 2025 да видиме како ќе поминат. Përndryshe, BE si dhe pjesa më e madhe e botës përveç Kinës ende po shqyrtojnë me çfarë masash i përgjigjen tatimeve doganore amerikane. BE të mërkurën do të dalë me qëndrim dhe mendohet nëse duhet të shkojë me kundër masa të ashpra apo të jap kohë negociatave, ndërsa vendi i vetëm që menjëherë u përgjigj me masa drastike ishte Kina, e cila vendosi tatime doganore reciproke prej 34% dhe ndaloi eksport të disa mallrave dhe shërbimeve të caktuara. Sot bursat europiane dhe aziatike tregtimin e hapën me rënje drastike të vlerës së aksioneve dhe indekseve.